أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فلن دريمة تكوين الله عز وجل صلاة وطبيقة ميت عليه الصلاة والسلام تنروى رجروس رجروس يمنا تلاقين نزل تدود مراء تتموه بكو رمضان وسيم فوتنا dhecin e fundit e këtij muaji të bekuar të Ramazanit, i cili është dhjetë i artë. Si Ramazani nuk ka, falem pak për këtë temë sot për namazet e xhumas, nëse sot është vazhdim thotë i asaj që filluam të flasim, edhe thëmë që Allahu Azza wa Jall në ka stimulu dhe në ka kërku që pas çdo punët mirë dhe thotë jashtë punëve të këqija me ra istighfar, me kërku falit Allahu Azza wa Jall. Allah subhanahu wa ta'ala në surën Muzzammil, thëtë wa nqimu salatu wa atu zakah, jep falë namazin edhe jep një zakatën, wa aqridu Allaha qardan hasana, edhe jep një sadaka, dhe thëtë rrugën Allahu Azza wa Jall, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin dhe gjithuha inda Allah, është dhëtë mirë që e boni këni me gjithë për Allah të zogjel, pasaj tha Zotë i wasta u firu Allah, kërkoni falet e Allahu azza wa jall, nga se istighfari, kërkim falja është mjet apo element i cili tarun kualitetin e veprës, është element dhe mjet i cili e përsoz veprën e besimtarit. Gjithashtu besimtari bendohet e Allahu azza wa jall, kërkoni falje edhe dhe thot gjatë ditës edhe gjatë natës, sidomos kur tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu azza wa jall e shtin dorën e tij natën për të pranuar pendimin atyre që të kanë bërë mëkate ditën, dhe e shtrin dorën do thot ditën për të pranuar pendimin atyre që kanë bërë mëkat natën, dhe kjo vazhdon derisa dielli të lind nga perëndimi. Andaj derisa vjen momenti i vdekjes, derisa të lindë dielli nga perëndimi, vazhdon ky rahmet. Edhe kjo mëshirë e madhe e Allahut Azza wa Jall ndaj krijesave të tij. Nga se kemi thënë që Allahu nuk na ka krijuar me na dënu, por përkundrazi, ai na ka krijuar që me na mëshiru edhe me na dhon begati të thotë të ti të panumur ta. Gjithashtu, prej dobive që i kanë zirë ulemoja është se mëshira dhe bujaria Allahu të zogjel është shumë e gjerë, është shumë e madhe. Allahu në këtë hadith në nëzit me u pëndu Zotë Gjellewala dhe thotë e ka cek për kanë zëmë që është i dorë në ti natën dhe ditën për t'i pranu gjunashare që kanë bu më katë ose natën dhe ditën, dhe normalisht dorë Allahu të zogjel nuk është sukur se e krijesave, nga se Allahu është i përsosur subhanu wa ta'ala, ati nuk i ngjason asgjë. Aja është i përsosur dhe i përkryrë në cilësit dhe emët e ti të bukur. Gjithashtu, besimtari duhet që të shpeshtoj istighfarin, tauben edhe momentet para se të vdes. Kur të vinë elementet, momentet, sinjalet që më kja orët ka fundi, të është afru vdekja, duhet me shpeshtu sa më shpes istighfarin, pra para se me dalë nga kjo botë, me rojë istighfar për të metet edhe për gjunahet dhe thot që i kjo botë. Nga se, ka thonë pejgamberi alayhis salam në hadithin e vërtet, nuk me dhe vërtet Allahu azza wa jall ia pranon robit vetë pendimin derisa si ka rritur shpirti në fytë. Pra, mbetet pendimi nëse pendohesh i pranuar derisa s'ka rritë, dhe thot, shpirti në fytë, derisa s'ka arë momenti me u shpëngull nga kjo botë. Allahu Azza wa Jall e ka bërë këtë muaj të bekuar, muaj shumë fishimit veprave të mira. Dhe tashmë jemi në çuçeka të Ramazanit 22 me radhë, muaj të bekuar Ramazan. Kuptohet që jemi duke iu afru fundit. Dhe normalisht besimtari dëshiron që në këtë Ramazan, bile këto 10 ditë të fundit, ti afrohet më shumë Allahut Azza wa Jall. Si ka mundësi me iu afru Zotit Xhellahu Ala më shumë, pra i afrohet Allahut Azza wa Jall duke bërë punë të mira, duke shtu dozën e punëve të mira, edhe duke
u afruta Allahu Azza wa Jall me këto punë, me qëllim që Allahu Azza wa Jall ta bëj këtë prej fitimtarëve, ta bëj këtë prej faqebardhë në këtë muaj të bekuar Ramazan. Tha Allahu Azza wa Jall në surën Mu'minun, inna alladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun walladhina hum bi rabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khayrat wa hum la sabiqun. Me të vërtet ata që friksuan nga Allahu Azza wa Jall, pra zemrat e tyre rënqethen nga frika e Zotit Xhelalu Ala, që besojnë në shpalljet e Allahut Azza wa Jall, që nuk e shoqërojnë Allahut kurrë dhe japin zekat, zemrat e tyre i friksuan Zotit Xhelalu Ala, nga sa ata e dinë që një ditë kanë më frikë Allahu Azza wa Jall. Çka bojnë këta njerëz? Ulaike yusari'una fil khayrat. Këta njerëz, këta burra dhe këto gra, jënë ata që nxitojnë në kryerjen e punëve të mira dhe dëshirojnë të jenë prej të parëve listën e vepërmirëve të Allahu Azza wa Jall, o hum la sabiqun, dhe sahar që vjen pyetje me bëu mirë diçka. Këta gjithmonë janë të parët, edhe këta gjithmonë janë ata prehistorët, edhe shembulltyrat e njerëzve për të bëu punë të hajrit. Allahu kur e cek rastin e Zekerias alayhissalam, edhe të regon Zotë Xhelalu Ala arsyen pëse Zotë i dha pleshni një djalë, Jahjen alayhissalam. Innehum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah vet këta Zekeria alayhis salam bashkë me gruan e tij së bashku kanë nxitur dhe kanë ngarruar punë të mira. Do thotë burrë dhe gruaja ka bëu gara. Kush po bën më mirë sot? Sahati sot ke thon subhanallahu i gru 100. Burrë thotë vallahu ne kum thon 200. Sahar ke thon sot Allahu akbar, valla s'kom thonë heq. Gruja thot pas 10. Ku me gjithë kësi qifti, ku me gjithë kësi burri dhe gruje që i ka bo bashkë i lumi Allah, që garojnë me një tjetërin, cili për përmenë ma shumë Zotin, cili për jetë ma shumë së dhe ka, cili për fletë ma shumë mirë, ku me gjithë të të bashkët. Kur t'jen puna, cili për ishtë një lafët bojnë gara, edhëpse për para ka qenë që, kur ka folë burri, gruja ka ngua, ku anë dalash, asë ku anë dalash, nuk u konë shumë anëzi, anëzi burri po fletë. Gruja ka pas edukat turp, që ka të shëgun nga familja saj, edhe pse burri ka qenë dëllash ka heshtë. Në zakuan e sotit, një fjallë burri, 5 fjallë të thëtë gruja. Për të ashtuja, ja Zekeria e sëram bashkë me grunë e ti, kam bo gara cili po falë ma shumë na file, cili po agjëronë ma shumë na file, cili po jepë sa dhe ka ma shumë na file, cili po bën doa ma shumë. Ki qift është që e bibë Zotë Gjeleshanu? Gruja që ja kujton burit vetë Zotin, edhe burit që ja kujton gruja vetë Allahun Subhanu wa Ta'ala. Familia është begati e madhe. Mirë po ka një herë bëhet shkak dhe sebeb që më lërgu prej Zotë Gjeleshanu ala, edhe bëhet armikë vetë ma i keqë Allah një rritë. Për të arsyja Allahu, kër i cekë burat e mirë, sukseshëm dhe gratë e sukseshme, pra tha, këta kanë bu gara me një i tjetrin, kanë garu cili po bon ma shumë të mira, edhe cili po bon ma, po fol ma fjallë, ma të mira dhe ma të hajrit. E lusë me Allahun që të na bëjt të tilë, të gjithve, dhe thot, me bu gara me një i tjetrin, se kush po bon ma shumë më mirë, edhe kush po lërguaj ma shumë prej të këshirëve. Gjithashtu, a njeri cili endë se ka kuptu, se Ramazan është duke përfundu, edhe është zhytë kë njeri në gjunohe, leta dhije që këto gjunohe, vetë se e largujnë nga Zotit Xhelalu Ala. A i nuk i bon domë Zotit, a i bon sharë, vetë vetës e ti. Edhe këta njerës që endë nuk mushët mendë, dhe thotë, këtë dheqin e fundit, e kanë vështirë masë Ramazanit me bu një gjithë të tijë. Për të arsye, besimtari garon në punë dobishme, garon në punë të hajrit, dhe mundohë që vazhdimisht me qenë fritëdhënës, vazhdimisht me qenë dobi prurës, me të të me qëllëm që me knazë Zotin Xhelalu Ala, edhe ma rritë, do thotë, ata që e kërkonë Zotin Subhanahu wa Ta'ala prej ati. Për të asuje, Allahu Azza wa Jalla i ka sharu të punë, Allahu Akbar, Allahu Akbar, i ka sharu të qështje, dhe të gjithë jemi në këtë mejdan, në këtë garë, të gjithë jemi të lirë,
na sharu çka është e mira, çka është e keqja, çka është rruga e drejtë, çka është rruga e devijuar. Andaj secili merr përgjegjësi për veten e tij se a ka bërë mirë, a ka bërë keq. Për ta thënë Allahu tha: "Men amila salihan fali nafsi, wa man asafa 'alayha, wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid." Kush bën mirë veç për veten e tij, ai ka më apo hajrin. "Wa man asafa 'alayha", nëse kush bën keq, edhe ai për veten e tij. "Wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid." E Zotë jotë, o Muhammed sallallahu aleyhi sallam, nuk i bon padresi as kuj prej robëve të ti. Aj që ka bo keq, ka me gjithë keq, shqis më të bojë marak. Tësa aj si ti ka bo mirë, edhe aj ka me gjithë mirë, me lejnë e Zotit Gjellewala, nëse ku të dhani për Allahu subhanahu wa ta'ala. Për dhe syje, puna e mirë, fjala e mirë e joqa, vepra e mirë, ty e të bon të sigurt, edhe jetën e varrit, edhe këtë botë, edhe nëse ku të dalësh për Allahu të zogjel. Puna e keqe, fjala e keqe, ty të bënd dhe të pas sigurt dhe kemi apo shërën si këtë bot, ashtu edhe botën tjetër. E le Zotën e madhë që Allahu çdo punë, së dhe vogël qofta që kemi bu, Allahu të na pranoj. E le Zotën e madhë që këto 21 ditë të Ramazan që nën kalu, Allahu të na bëj kabul. E le Zotën e madhë që këto 22 të ravije që sonte për falë me 22 të në mëral që kemi falë, Allahu na pranoj të edhe të ndoshtë sa kemi bënë, hakon sa duhet, mirë po, letë të shonë Allahu rahmet mbi ne që të na pranon këtë vepër. Zotë dhe nësë miri, alhamdulillahi rabbil alamin.